Familia e hershme është faza më e ndjeshme e zhvillimit psiqik, fizik dhe emocional të secilit. Duke e ditur rëndësinë që ka kjo fazë në zhvillimin e fëmijëve të tyre, prindërit kujdesin që në moshë të hershme t'i dërgojnë ata në institucione parashkollore. Edukimi parashkollor vlerësohet të jetë baza që përcakton suksesin e nxënësve në shkollimin e mëtutjeshëm, andaj e zgjedhja e institucionit adekuat nga ana e prindërve është delikate dhe sfiduese në të njëjtën kohë. Në Kosovë ka një numër të madh të këtyre institucioneve, të cilat më shumë i përkasin sektorit privat se atij publik. Marë parasysh këtë numër, ko pas kohë nuk kanë munguar as edhe problemet e ndryshme në për këto institucione e që disa prej tyre është ushtruar edhe dhunë. E ditëve të fundit, një incident që u bë publik dhe i cili ndodhi në një qerdhe të Prishtinës, ka vënë në pikë pyetje të madhe sigurinë e fëmijëve në për këto institucione. Me të vërtet, gjithmonë ka përpatur njerëz të papërgjegjshëm, të cilët nuk dinë ta bëjnë detyrën e tyre në mënyrë profesionale, dhe kjo do të sjellë sigurisht dhe incidente të tilla që janë tërësisht të dënueshme, janë të papranueshme dhe që nuk do duhet të duken në institucionet tona. Mimoza Shahini gjithashtu thon se për të evituar probleme të llojit të tillë duhet të ketë një funksionim më të mirë të ligjit. Së pari duhet krijojmë një kornizë ligjore e cila nuk mbron vetëm fëmijën, nuk mbron vetëm prindin, por mbron dhe vetë edukatorën brenda institucionit. Ajo që unë gjithmonë e them është që ne vazhdimisht flasim për prindër dhe edukatore, po duhet flasim edhe për personat të cilët drejtojnë këto institucione, të cilët duhet jenë njerëz vizionar, duhet jenë njerëz që dinë çfarë kërkojnë dhe duhet të dinë të formësojnë punën e edukatorëve dhe të stafit brenda institucioneve në mënyrë profesionale. Prandaj për të bërë këto hallka të bashkë na duhet një kornizë ligjore e cila përfaqëson këtë vlerë apo këtë parim të cilin ne presim. E dyta është që presim që dhe vetë fakultetet e edukimit të angazhohen pak më shumë për të përgatitur edukatorë të cilët janë kompetent për ta bërë detyrën e tyre. Sipas edukatorës Nazan Smakishi, bashkëpunimi prind-edukatore është një ndër elementët kryesore të zhvillimit të fëmijëve. Bashkëpunimi prind edukatore edhe fëmijë është një trekëndsh shumë i rëndësishëm që ndikon zhvillimin e fëmijës. Secili fëmijë e përmend edhe më herët që ka një zhvillim të luhatshëm. Do të thonë gjithçka shkon hap pas hapi. Jo gjithmonë fëmijët zhvillohen në mënyrë të drejtë. Çdo gjë shkon hap pas hapi edhe me ndihmën e edukatorës, gjithsesi edhe me të prindrit. Prindrit dhe edukatorët janë dy pjesë kyçe që duhet me bashkëpunu me zveti për me arrit diçka të madhe tek fëmijët. Ajo shton se rastet që janë bërë publike dhe në të cilët shihet keq trajtimi i fëmijëve në për institucione parashkollore nuk do duhej të ishin gjithë përfshirëse. Pasi sipas saj, përgjithsisht edukatorët janë shumë të përgjegjshme gjatë punës së tyre. Edukatorët në përgjithësi ato që on kam hazë, më thonë jo, ato që nuk i një, kanë qenë shumë të mira, kanë fituar shumë njohuri për tyre, shumë përvojë mirë për mua që mua më ka ngrit në nivelin akademik, po edhe në nivelin e përditshmërisë gjatë edukimit dhe gjatë praktikave edukatore në kopshte. Sa i përket rastit të fundit, nuk kam ndaj koment për me shtu. Thjesht besoj që shumica edukatoreve vendin tonë e kam vullnetin edhe dëshiren edhe dashurin e madhe për fëmi me u kujdes edhe me u mundu për ta sa ma shumë. Florina Karanezi, nën e dy fëmijëve, thotë se institucionet parashkollore duhet të kenë më shumë kujdes në përgjedje të stafit. Fillimisht në që se vendos një femër, që shumica e rasteve, në një dim 100% të rasteve janë femra që punoj si edukatore, ajo do të me pas një përgjithsi morale, edhe një ndjenjë, është apo nuk është prind, do të me pas një ndjenjë prindrore se është një profesion sublim, për shembull që do të me pas përkushtim primar, kujdesin ndaj fëmijët, unë vetë punoj, edhe i kam dy fëmijët e mi në qëndrim ditorë, kam ngarkesën psiqike për shembull në punë gjatë periudhës së punës, mirë po nëse e di që edhe fëmia im nuk trajtohet mirë me një qëndrim ditor në këtë rast, atëherë kishme qenë ngarkesë edhe më e madhe për mua, me bajt për shembull atë gojën e fëmijës tim që shkam me mu trajtu fëmijën qerdhe. Po mendoj që ai problemi kryesor është përzgjedhja e stafit duhet me qenë
sa me pas ndjenja ndaj fëmijët. Rastet e publikuara nëpër media e rrjetet sociale janë shqetësuese për të gjithë, pavarësisht janë apo jo prindër. Unë besoj që 80% që erdhën në Kosovë nuk e plotësojnë kushtet për që erdhën normale. Edhe që kjo rast me këtë zojen që rreje thmin e huj, thmin ton, është një të merri madhë. Në edukatore nuk u zonë më sjellë në atë mënyrë. Mun ka pengu edhe ajë mësuesi që ja prejti flokët atina djalit në Gjilana, po ku ke atje mu më ka shokue. Mu më mërmenja dhe është probleme dhe i pagesave janë shumë të lëta dhe nuk janë gjendë një kryjë ato farë për gjësi që duhet dhe kompetencat. Unë kam rast për shambull, ka shumë gjona që lije në onësh, për shambull trajtojt fëmija dhe thot vishësim bas interesit dhe mundësive. Ma shumë të përmenjë të gjendja sociale, gjendja ekonomike, njëzve, probleme tjerë probleme. Ka probleme shumë të mësuk, që të që ndodhë në onë, tani vjetë me keqe që. Më ardhë puna që edukimi me bo biznes është një rrezik me vetë vetëm për shkak që njës nështë e në të varën për me pas një rrugë, nështë kanë kvalifikimet adekuate apo ju, po dhe ata që hapin privatisht një biznes t'il, punësoj njërës ma lirë, gjithë shka mungon edhe një kontroli që aktu më shëqënorë. Kjo dukuri shqetësuese padyshim se kërkon zgjidhje të menjëhershme dhe kujdes të shtuar nga stafet e institucioneve parashkollore për të siguruar kështu një ambient i cili përkon pikrisht me qëllimin dhe misionin e tyre.